Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin ton, Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Hani nga një lukë gjedhe për 20 dit, për bërja që trajton dhe kuron problemet të tretjes dhe kaps lëkun. Shumë prenesh përjetoj në probleme me stomakun si pasoj helikobakterit pëllor. Helikobakterit pëllor mund të shkaktoj gjëndje shumë të dhimshme dhe seriozës shëndecore që duhet të trajtohen më herët. Ky bakter kërkon një trajtim të gjatë të vështirë për të hequr plotësisht. Shumë shpesh, helikobakteri u pëllor është rezistent rezisten dhe antibiotikve, dhe në këtë rast, duhet të fokusohemi në trajtimet të tjera naturale, që si pas dëshmive, janë më shëruese. Ta shmë dhjetë se shkaktari me i zakon shmik të infekcioni është helikobakteri pëllor i cili thjesht has stomakun. Statistikat mjekësore tregojnë se infekcionet e likobakterit pylor janë shumë të zakonçme të njerëzit, ose mesadarisht a i mund të gjendet e 56.7% e populatus në të gjithë botër. Në vëndet të zhvilluara, 20-50% e njerëzve janë të infektuara me bakterit të stomakut dhe 80-90% në vëndet në zhvillim. Ky bakter është inovativ për zhvillimin e të gjitha dhojeve dhe problemeve kronike gastrike, pra infekcioneve kronike të mukozës të stomakut. Rëth 80% e infekcioneve të helikobakterit pëllor janë asimptomatike, që do të thotë se personi nuk ka simptoma specifike. Aktiviteti bakterjeve dhe ndjeshmëria e stresuar janë përgjejtëse për personat të cilat kanë në simptoma dhe kalojnë edhe me inflamacionet të mukozës, gastrit, ose të të kenë ulqër gastrike, por edhe skuqje. Dhojet të ndryshme ka në vetit të ndryshme. Disa mund të qojnë me në menjerë në ulqërat të rënda gastrike, e të tjerat mund të jetojnë për dekada në si përfaqen e mukozës dhe të shkaktojnë vetëm reagimet të dopta. Infekcionet akute mund të shprehen si inflamacion akut i mukozës së stomakut ose gastriti. Shkaqet me dhimbje stomaku, urth dhe djegje në zonën e stomakut, urth, fryrje të përzira dhe të vjedha. Nëse sëmundja nuk trajtohet në këtë fazë, ajo kalon në gastrit kronik në duoden, i cili mund të qojë në ulqra të stomakut dhe duodeni. Këto sëmundje mund t'je në kërcenuese për jetën në sëndolin, vrima, gjakderdi dhe shfaqet i ashtjitja së zezë, si dhe këthimi i përmbajtë së zezë si lumi kafes. Infekcioni pa trajtuar shkakton më të zhvillimi e gastritit kronik me pasuja në sistemin e gjakut dhe anemik. Mënyra e transmitimit të infekcioneve ende nuk është përcaktuar plotësisht. Një urit aktuale të regojnë nëse likobakteri e pylor këthej në përmjet kontaktit të drejt për drejt nga infekcionet e një individit të shëndechëm zakonisht në tre mënyra. Nga stomaku bakteriet mund të transmitohen në gojë edhe përmes përshtymës dhe mund të transmitohen në vetë të një personi shëndetshëm. Për shkak se bakteri gjendet rrënjësisht në zgavrën e gojës, ai mund të transmetohet direkt pas kontaktit oral. Trajtoni Helicobacterium pylori në mënyra natyrale, pas këtë ilaçi bakteri nuk kthehet më. Procedura bëhet në këtë mënyrë në i kavanoz qelqi, 2 litra, hidhni 1 një litrë me vaj u liri. Në vaj shtoni një gjusëm kilogram mi fiqë të tha, të cila duhet i prisni në copa më të vogla. E mbëdh kavanozin dhe e lini të qëndroj për 20 dit. Pas kësaj kohë e konsumoni një lukë, vaj para mëngjesit me më stomakun bosh, së bashku me vajin, hani edhe një fik. Mundohni të hani ushqime të gatuara dhe të lehta, pa shumë erza, veçanërisht ato pikante shmangni ushqimet e tharta dhe ndyrat, veçanërrisht ushqimet e shishme, pasi në këtë mënyrë do të rëndoni më tej edhe shëndetin tuaj. Duke ndjekur këtë rregull të përkryer, ju do ta keni më të lehtë të parandaloni problemet e stomakut tuaj. Ezofagu, stomaku, zorra e trash, pankreasi, mëlçia, të gjitha këto përfshihen në sistemin tretës. Prandaj nuk është të çudi që simptomat e tyre të jenë të njëjta. Problemi është se kur fillojnë të shfaqen, mund të mos e kuptoni që duhet të bëni kontrole gastroezofagale. Ja cilat janë disa nga shenjat që paralajmerojnë për probleme me stomakon që duhet të lini një takim me mje kuntuaj. Një nga shenjat është se mund të keni gjëndër në fyt. Nëse keni të vështirë të gëltis një ushqimin dhe ndjeni e dhimbje gjatë për të pjesë, është më mirë që të bëni një kontrolë specifik në të rastehe dollë që të keni vështirësi të qoni poshtë edhe ujë. Dhimbja gjatë pirje së ujit mund të jenë një shenjë e një problemi serios gastrointestinal. Duhet të informoni gjithashtu mjekun nëse këtë problemet me përtypje e ushqimit shëqyrohen edhe me efekta nësore, si për shumbu kolla, zëri në gjirur, lemza ose ndjenit të ngupur me një kafshat. Këto mund të jenë edhe shenjat paralemruese të tumoreve të ezofagut. Shenja e radhës është se mund të keni gazra. E dime që tashme një person mund të lëshoj 2 litra gaz gjdo di. Gazra në stomak janë normale, vetëm nëse nuk shëqyrojnë me efekta anësore të pakënçme. Koa kur duhet të shqetsojemi është nëse gazra shëqyrojnë me dhimbje në piesën abdominale. Ndryshime në jashqitje ose rënjë në pesh në mënyrë të pashpjegueshme. Mosë në e neglizhoni rënjë në gazrave, ka raste që ajo mund të jetë një shenje parazitët të, të quajtur gjarëdia i cili efekton zorët. Pandalona këtu aja mund të vinë të ngushta kretë papritur. Nëse keni vështirësi të mbyllën e zinëgjiri në patalonave, ndryshen nga pak ditë më parë, mund të mos jetë fa i dhjame të barkut. Fryuria e barkut që ndogë, kur ka shumë gazra në trup, është një problem më zakon shumë, i cili mund tjetë rezultati i ngrënjes e tepërt ose thithjes shumë ajri. Ndërsa fryrja e papritur e barkut që ndodhë pas një arsye dhe shëqëruhet me simptoma se dhimbje ose gjak një arsitje, është më shqetsuese. Mund tjetë një problem i thjesht me tretjen, por mund të paralajmëruj edhe probleme serioze që kërkojnë në vëmëndje mjekësore duhet i kushtoni vëmëndje së mundjeve si refluksi gastro-ezdofagal, sindrome e zorës i rituar, gure në tëmët dhe së mundja të Nëse keni një nga këto shqecime mund të bëni një kontrol, pasi do të bëni gjithashtu edhe kujdesin e duhur për shëndetin. Jashitja me një gjyre të zezë është një tjetër shenje problemeve të tretjes. Gjakderdhja nuk është asnjerë normale, ajo mund të shkaktohet nga hemoroide ose si që një në gjuhë në përdiqme maja së Prandaj Pra ndaj është më mirë që të bëni edhe kontrole në zonën e rektumit dhe anusit. Në varsit të pozicionit ku shfaqet, klasifikohë në hemoroide interne dhe fillojnë nga kryqezimi anusit dhe rektumit dhe hemoroide eksterne që shfaqen poshtë këti kryqezimi e kur i ndimun që liza dhe që të gjako të transportojnë oksigen në inder. Kur nuk kemi mjaftu e shumë e i gjithë trupi i endjen këtë problem. Mungjeza e tishka këto në lodhje dhimbje imbje kronike e të lëkurës, thojnë të brisht, rënjë të flokve dhe dobësi. Mund të masni nivelin e kurin me një test të thjeshtë të gjakut, por nëse rezulton që jeni anemik, duhet të konsultojnë me specialistët gastrointestinal. Ulcera është një lezion i mukozës, sidomos, si pa gastrike e stomaku. Në parim është një shtres e dhe mukusit që mbrun stomakun nga lëngjet tretëse që janë super acidike. Në shdo moment që ka një tharse të mukozës, lëngjet gërruen indet që thërojnë edhe stomakun duke shkaktuar kështu ulcera. Shka që të kryesore dhe së mundjeve janë në dyë infektimi nga bakteri e likobakteri pëllor dhe përdorimja së abuzimi më aspirina dhe barna anti-inflamatore, si për shumbull, ibuprofen ose naprosket. Ndryshën nga besimet popullore, ushqimet pikante nuk shkaktojnë ulqra të stomakot. As stresi me gjitha të nëse vuani nga ulçra, të dy akto mund të përketsojnë në simptomat. Simptoma me zakonç me ulçrës në stomak është pa dyshim dhimbja zakonisht një ndjesi e djegjes në pjesën abdominale. Duke që nëse ulqra është fjal për fjal, plagë në si përfaqin në stomakut ose zorë në holë, dhimbja zakonisht shëqyruat edhe me sekrecionet të acideve në pjesën e brëndshme. Dhimbja mund të përketsohet me zvakteve dhe gjëtë natës, kur acidi sekretohet në stomak. Shehin tjetër mund tje në urthi dhe gromësimat të përzira dhe të vjelat dhe jashqitjet me gjak. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like, do ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që do informohen dhe miqë të tukë.